Një shpërthim tritoli ndodhi mbrëmjen e djeshme në Lushnjë, lënda plasës e mësohet se ishte vendosur në banesën e Altin Lamçës në lagjen 15 tetori. Fatmirësisht nga shpërthimi nuk ka patur njerëz të lënduar, por vetëm dëme materiale. Kjo është hera dytë që në shtëpinë e tij vendoset tritol. Altin Lamçë është i njohur në këtë zonë si tregtari i fruta perimeve. Në datën 1 nëntor të vitit 2022, lënda eksplozive që shpërtheu në këtë banesë i shkatroi makinën e parkuar në obor, si dhe theu xhamat dhe dyert të shtëpisë private. Policia dyshon se të dyja rastet kanë lidhje me njëra tjetrën dhe po hetohen konfliktet që Lamçë mund të ketë patur kohët e fundit me persona të tjerë.